Mëmbrëma shikues të nderuar, në revistën televizive ndër të tjera do të ndiqni zjarrin që sot ndori jashtë funksionit urgjencën polivalente të sëmundjeve të brendshme. Sot një pjesë e urgjencave po dërgohen tek Spitali Traumës, të tjera tek Shevçendroqi, ndërsa urgjencat e rrethëve po trajtohen në spitalet të Fierit dhe të Shkodrës. Nga data 4 mars, baza ushtarake NATO-s në Kuçov do të jetë funksionale. Radio Televizioni Publik Shqiptar bisedoi me një ish pilot, i cili tha se kjo është nga pistat më të mira të rajonit, pasi avionët mund të ngrihen në çdo orë të ditës dhe natës dhe në çdo stin. Në Burgje sot ka më shumë të paraburgosur se të dënuar me vendim të formës së prerë. Këtë situatë avokatja popullit Erinda Balanca e quajtja normale dhe i sugjeroi gjykatës që masa arrest me burg të jetë opcioni fundit edhe për faktin se Burgjet sot janë të mbipopulluar. Ministri i Mbrojtjes së Kosovës tha se Beogradi po vendos forca të shumta ushtarake dhe të gjandarmerisë në kufi me Kosovën. E Jug Maqedonci thot se Serbia po kthehet në një kërcënim për vendin e tij dhe për rajonin. Nuk gjendet trupi Aleksej Navalnit, aleatët e opozitarit rus pretendojnë se trupi i tij po mbahet qëllimisht nga autoritetet ruse për të fshehur gjurmët e vrasjes, ndërkohë media gjermane Bild thot se kishte një plan për lirimin e tij. Për këto dhe zhvillimet e tjera, me njërë pas siglas. Mirë se vini në revistën televizive, unë jam Bruna Qeva dhe bashkë do të njëjmë me disa nga zhvillimet kryesore të ditës. Shërbimi i urgjencës së sëmundjeve të brendshme të QSUT-s pas përfshirjes nga zjarri po ofrohet sipas një plani të mirë përcaktuar nga disa spitale. Për kryeqytetasit, këto shërbime po mbulohen nga Spitali Traumës dhe Shevçendroqi, ndërsa për qytetarët e rrethëve urgjenca do të mbulohen nga Spitali Memorial në Fier dhe ai i Shkodrës. Rënja e zjarrit në katin minus një të godinës së spitalit qendror në QSUT një javë më parë ka nxjerr përkohësisht jashtë funksionit urgjencën polivalente të sëmundjeve të brendshme, e cila gjatë kësaj jave i është nënshtruar rehabilitimit për kthimin e saj brenda të gjitha parametrave të sigurt teknik. Pavarësisht se ngjarja është raportuar në media, në këtë spital ende vijojnë të vinë pacientë për të kërkuar ndihmë, pasi nuk kanë marrë informacionin e duhur. Drejtoria e Qendrës Spitalore Universitare Nën Tereza njofton të gjithë qytetarët se ky shërbim urgjence nuk është ndërprer, por po ofrohet në dy spitale të tjera, në atë të Traumës si dhe në Spitalin Rajonal Shevçendroqi. Të gjithë qytetarët janë të udhëzuar që për çdo urgjencë kardiake apo të specialiteteve të ndryshme, si dhe për shërbimin pa ndërprerje të koronografisë, mund të shkojnë në këto dy spitale pasi ekipet e mjekëve po shërbejnë aty. Në spitalin Shevçendroqi, kapacitetet e urgjencës janë në dispozicion të gjitha rasteve që vijnë, por kjo e diel nuk ka shënuar fluks të lartë kërkesash për ndihmë shëndetësore. Qytetarët e Gjirokastrës, Vlorës, Fierit e Beratit, për çdo urgjencë kardiake të sëmundjeve të brendshme apo ortopedike, do t'i drejtohen tashmë Spitalit Memorial në Fier, ndërsa urgjencat kardiologjike për qarkun Shkodër dhe Lezhë trajtohen në Spitalin Rajonal të Shkodrës. Aksidentet vaskulare cerebrale trajtohen në shërbimin neurovaskular lartë të QSUT-s, ndërsa urgjencat e tjera neurologjike në Spitalin Shevçendroqi. Drejtoria e QSUT-s siguron se janë të gjitha kapacitetet e nevojshme në infrastrukturë dhe personel shëndetësor për të ofruar përkohësisht në këto struktura shëndetësore shërbimin e urgjencës së Spitalit Qendror. Nga data 4 mars, baza ushtarake NATO-s në Kuçov do të jetë funksionale. Lajmin i pari e njoftoi sekretari amerikan i shtetit Antony Blinken gjatë vizitës së tij në Tiranë. Ndërkohë Radio Televizioni Publik Shqiptar bisedoi me një ish pilot i cili tha se kjo është një nga pistat më të mira të rajonit, pasi avionët mund të ngrihen në çdo kohë. Në Kuçov ishte gazetaria Radio Televizioni Publik Shqiptar Flutura Tota. Teksa më 4 mars, pritet që të inaugurohet baza e vetme ajrore e NATO-s në Shqipëri, ajo e Kuçovës, investimi prej 50 milion euro i NATO-s dhe qeverisë shqiptare
është drejt fundit. Viktor Vangjili, ish piloti i forcave të armatosura, aktualisht 84 vjeçar, rrëfen për Radio Televizionin Shqiptar se ka qenë pjesë e repartit ushtarak 3362 Kuçov, ose siç tashmë njihet, baza aerore e Kuçovës që nga vitin 1963 deri në vitin 1990. Kjo ka qenë kompletuar me 3 skuadrile luftarake reaktive, MiG-19, 2 skuadrile të cilat qenë supersonike, dhe një skuadrile me MiG-17. Jo vetëm që pregatiste pilotat luftarak, por pregatiste edhe pilotat e ri. Lidhur me reaktivizimin e kësaj baze nga NATO, Vangjili thosë se ajo i shërben jo vetëm vendeve të rajonit, por edhe Evropës juglindore, ndërsa thekson se vendndodhja e bazës është e favorshme për fluturime në çdo stin dhe çdo orë. Pozicioni i vet aerodromit këtu është jashtëzakonisht i mirë. Mund të fluturonet në gjithë konditat, natën, ditën, konditat vështira e gjithë. Hapësira është e voliqme për të punuar me aviacion. Por si e kujtojnë këtë bazë qytetarët e Kuçovës dhe çfarë presin nga reaktivizimi i saj? Baza aerore e Kuçovës ka qenë një bazë ushtarake që ne ishim mësuar me atë shurmë e atyre avionave fantastike. Unë jam 24 vjeç sot. Mirës, në shkolla vinim bënim, ka qenë një avion, në hyrje sajnë në fjallën të busha aerore. Shkonit, shikonit? Nga qënë të shkolla. Jo, se vinim me fjallë individi thjeshtë, se nuk lejohen. Unë bile se kam qenë në ushtar aty në bazën e Kuçovës. Si e mban mend, si ka qenë? Ka pas shumë aktivitete dhe fluturimet, kanë qenë dhe pilotët që ishin të gjithë të aktivizuar të gjithë. Baza aerore taktike e NATO-s në Kuçovë është ndërtuar në vitet 50 dhe farinvestimit të kryer mundëson dislokimin e mjeteve aerore të NATO-s, të cilat pritet të kryen operacione stërvitore të aleancës, por jo vetëm. Aktualisht, kjo bazë njihet me terminologjinë ushtrisë si reparti ushtarak 3362 Kuçovë, ndërkohë që më parë është quajtur reparti 23 Peza. Sipas të dhënave të Ministrisë së Mbrojtjes, ky repart u krijua si formacion i parë luftarak i forcave të armatosura shqiptare për të mbrojtur hapësirën ajrore. Aktualisht në Burgje ka më shumë të para burgosur se të dënuar me vendim të formës së prerë. Këtë situatë e komentoi avokatja e popullit. Erinda Balanca sugjeroi që masa e sigurisë së arrest me burg të jetë opsioni fundit i gjykatës, pasi burgjet janë të mbipopulluara. Mbi kërkesa në sistemin e paraburgimit mbetet shqetësuese. Kjo e pasiruar edhe në raportin e fundit të Këshillit të Evropës, por edhe nga avokati popullit, të cilët vënë theksin në zbatueshmërinë e legjislacionit penal. Aktualisht kemi në sistem gjithsej 5832 persona, 2245 janë të dënuar dhe 3129 janë persona të paraburgosur. Ndërkohë kemi edhe 458 persona të cilët janë brenda sistemit penitenciar, por nuk duhet të jenë brenda këtij sistemi sepse janë personat me masë mjekësore. Por cili do që akuzohet për një vepër penale, a duhet të burgoset? Çdo kush duhet të avuaj dënimin penal nga momenti që merr një vendim penal të formës së prerë. Ndërkohë, qasja në Shqipëri, fatkeqësisht, ka qenë qasja e një sistemi drejtësie i cili i kërkon personat që ditën e parë që të jenë në një masë sigurie që është ajo e arrestit në burg. Kjo është edhe një, të themi, frymë e përgjithshme e popullsisë. Është një pritshmëri e përgjithshme apo një presion në të cilin vjet sistemi i drejtësisë, çka edhe e ka rritur në mënyrë të panevojshme dhe jo të drejtë, në kuptim të drejtave të njerëzit, numrin e personave të cilët ndodhen në paraburgim në Shqipëri. Në raportin e fundit të Komitetit Antitortur të Këshillit të Evropës, KIA adresojnë da institucionëve për katëse në vënd marrin e masave për të zgjidhur problematikën e numrit të lartë të paraburgosurve, ndërkohë që nga ana avokatit të popullit nuk ka munguar adresimi i problematikave. Për herë të parë pas më shumë se 30 vitesh vila në ish-bllokë diktatorit Enver Hoxha po rikonstruktohet. Pasi të marrë një pamje të re, godina do të shërbej si një qendër arti. Godina ku ka jetuar diktatori Enver Hoxha po rikonstruktohet. Vila 31 nuk ishte asnjë funksion që për rënies së regjimit komunist në vitin 1990. Tashmë ajo po bëhet gati për një destinacion të ri. Gjatë vizitës së parë në Shqipëri të presidentit Emmanuel Macron, kryeministri Edi Rama deklaroi se vila e ish diktatorit do të çndërrohej në një strehë arti.
Thamë se në këto mure duhet bërë gjithçka që urrente pronari më parshëm dhe atë që donte të largonte. Një nga gjërat më të urryra të diktaturës dhe Enver Hoxhës ishte pikërisht shpreha e lirë artistëve. Si përfundim e vendosëm këtë dhe filluam të bëjmë hapa duke hapur dyert e kësaj shtëpie për krijuesit e rinj. Nuk po e fshijmë totalisht të kaluarën, por po e kthejmë në burim energjie për të nxjerrë lirinë e shprehjes me respekt dhe admirim. Si pas vendimit të këshillit të ministrave në tetor të vitit të shkuar, Vila 31 do të jipej për shfrytëzim për një projekt kulturor. Disa ambiente të kësaj ndërtese do të shfrytëzoheshin për realizimin e projektit Vila Art Residence Tirana. Zbatimi i projektit do të bëhet nga Ministria e Kulturës, e cila do të marrë përsipër vetëm tarifat e furnizimit me energji elektrike dhe ujë, si dhe koston e mirëmbajtjes së trajtimit të këtyre ambienteve gjatë gjithë periudhës së dhënies në shfrytëzim. Pas vitit 1991, shtesa e re ndërtesës që ishte bërë në vitin 1973, u menaxhua nga Drejtoria e Shërbimeve Qeveritare dhe ka shërbyer për pritje zyrtarësh dhe aktivitete të ndryshme. Pjesa e vjetër e saj ka funksionuar si biznes. Të martën në Komisionin e Posaçëm për Reformën Zgjedhore do të dëgjohen organizatat e diasporës që kërkojnë pjesëmarrje në zgjedhje edhe të shqiptarëve që jetojnë jashtë kufive shtetërore. Organizatat e diasporës do të dëgjohen në kuvend javën e ardhshme për propozimin që mundëson sipas tyre votën e shqiptarëve që jetojnë jashtë kufive shtetërore. Në rendin e punës së Komisionit e Posaçëm për Reformën Zgjedhore është parashikuar të martën seancë dëgjimore online me organizatat e diasporës që kanë fushë të përgjegjësisë së tyre çështjet zgjedhore. Diaspora e përfaqësuar në disa struktura jashtë Shqipërisë kërkon prej vitesh të drejtën e pjesëmarrjes në zgjedhje, dhe deputetët në komision do të dëgjojnë alternativat që njeh praktika botërore për të mundësuar një proces të tillë. Aktualisht, shtetasit shqiptar që jetojnë jashtë vendit mund të marrin pjesë në zgjedhje vetëm nëse ditën e zgjedhjeve ata ndodhen në Shqipëri. Organizatat kërkojnë që shqiptarët të votojnë në distancë duke përdorur të drejtën kushtetuese për të thënë mendimin e tyre nëpërmjet votës për partitë që do të mbështesin në zgjedhje. Seanca dëgjimore në kryesinë e kuvendit zhvillohet në një kohë kur gjykata kushtetuese ka urdhëruar parlamentin që t'u japë të drejtë me ligje shtetasve shqiptar për të votuar. Mundësitë teknike janë disa, nga votimi nëpërmjet postës deri tek votimi online pranë komisionit qendror të zgjedhjeve, me një sistem të mbyllur elektronik që nuk rrezikon të keq përdoret. Megjithatë, para se të arrihet në këtë pikë, parlamenti duhet të përcaktojë me ligj nëse Komisioni Qendror i Zgjedhjeve apo Ministria e Brendshme do të hartojnë regjistrin e shtetasve që jetojnë jashtë atdheut. Partitë minoritare kërkojnë ndryshimin e sistemit zgjedhor, pasi sipas tyre aktuali nuk garanton përfaqësim të drejtë të minoriteteve. Në një deklaratë nga Korça, kreu i Aleancës Maqedonase për Integrim Evropian i kujtoi Komisionit Posaçëm rekomandimet e OSB Odirit. Partia Aleanca Maqedonase për Integrimin Europian, si dhe Partia Aleanca për Barazi dhe Drejtësi Europiane, së bashku me Partin për Europianizim dhe Integrim, nëpërmjet një deklarate për shtypi kanë kërkuar Komisionit të Posaçëm për Reformën Zgjedhore të trajtojnë rekomandimet e raportit të OSB e Odirit. Kërkojmë që Komisioni Posaçëm për Reformën Zgjedhore të trajtojë rekomandimet e raporteve të OSB e Odirit, zbatimin e votimit dhe numërimit elektronik, administratë zgjedhore të depolitizuar dhe krijimin e kushteve për votimin e qytetarëve jashtë vendit. Është thelbësore që reforma zgjedhore të zbatohet në një proces gjithëpërfshirës dhe konsensual dhe të adresojë çështjen e përfaqësimit të minoriteteve me vendet e garantuara në parlament, duke u siguruar atyre një zë të dëgjueshëm dhe efektiv. Sipas Vasil Sterjovskit, ky sistem është diskriminues dhe nuk garanton përfaqësim të drejtë për minoritetet, të cilat janë të shpërndara në të gjithë Shqipërinë. Sistemi zgjedhor aktual, proporcional, rajonal, nuk adreson nevojat e një shoqërie të larmishme dhe të formacioneve sociale brenda saj. Ky sistem është diskriminues dhe nuk garanton përfaqësim të drejtë për minoritetet. Në raportin e OSB e Odirit kërkohet respektimi të drejtave të minoriteteve në vendin tonë dhe garantimi votës së lirë të tyre. Deputetët e opozitës të grupit të rithemelimit ishin sot në Devoll për të takuar me mbështetës të opozitës. Flamur Noka dhe Gazmen Bardhi bën thirrje për mbështetjen e protestës së opozitës të martën më 20 shkurt. Deputetët e grupit të rithemelimit vazhdojnë takimet me strukturat lokale të opozitës për të ftuar antarësinë e Partisë Demokratike të bashkohen protestës së 20 shkurtit në Tiranë.
Gazvend Parti dhe Flamur Noka u takuan në strukturat lokalit të grupit të rithemelimit të Partisë Demokratike në Devoll. Dhe këtë frym dhe këtë entuziazm që unë gjej në këtë sallë, do duhet nga sot ta shtrim në çdo lagje, në çdo fshat, në çdo familje të kësaj zone. Dhe me mbështetjen dhe zërin tuaj, do duhet ulërasim fort që cilido që ka abuzuar, duke futur në xhep mundi dhe sakrificën tuaj, e ka vendin në burg dhe do duhet shkoj në burg. Dhe unë pres nga drejtësia që të veproj pas një vones, një zonë që ka një tradit të thellë demokratike, që ka demonstruar një kultur të largë demokratike në proceset e votimeve, rezultoi që undohë përbalë një presioni të papar, undohë përbalë një shantazhi jashtë çdo imagjinate nga ana e pushtetit. Ne sot kemi krijuar një front të madh rezistence, të cili do të shtohet çdo ditë, faktor opozitar. Faktor opozitar, do të shtohet qytetar të lirë që ndonë një Shqipëri tjetër, i drejosh Shqipërinë e lindjes, ku ka varfëri, ku ka krim dhe ku shqiptarët marrin aratin nga sytë këmbët, nga vendi i tyre. Përmirësohet infrastruktura në fshatrat e Tiranës, kreu i Bashkisë së Tiranës Orion Veliaj tha se këto investime ndihmojnë edhe ekonominë e këtyre zonave. Përmirësimi i infrastrukturës sjell rigjallërimin e zonave rurale dhe kjo ndodh vetëm pa kilometra larg kryeqytetit dhe qendrës së saj. Ndërtimi i rrugës së re që lidh fshatin Shëngjin me fshatin Shënmëri në Shëngjergj u vjen në ndihmë jo vetëm 1000 banorëve të zonës, por hap dhe një perspektivë të re për zhvillimin ekonomik. Nëse shikon mënyrën se si është punuar, mënyrën e pastër cilësinë, nuk dallon fare nga punët që bëhen në qytet, edhe unë besoj që është një evidencë dhe një provë standardit barabartë. Dhe shpresoj shumë që me ardhjen e rrugës, si ku do tjetër që ne kemi pa me Xhemalin dhe kur bëm rrugën e Krabës, solli jetë. Kur bëhet festivali i riteve pranverore, kush mendon do shkonin njerëz për festivalin Krab? Po rruga sjell këtë mundësi. Edhe nuk besoj do sjellë vetëm rikthimin e njerëzve ke rënjtë tyre në fshat. Jam i sigurt që do sjellë njerëz nga qyteti që duan ose dalin pension, ose të hapin një agroturizëm, ose të investojnë këto tokat e fshatit. Krahas ndërtimit të rrugës që lidh fshatin Shëngjin me qendrën e fshatit Shënmëri është realizuar dhe sistemi i oborrit të shkollës Vesel Tila dhe i ambienteve në afërsi të saj. Tek shkolla Vesel Tila, ai shesh pushimi duhet këtu tamam në atë sheshin atë pjatën e fshatit, jo vetëm për aktivitetet e fëmijëve, po edhe për festat ndryshme, për adete që mund të ketë komuniteti, për ditët e shenjtë që ka fshati, edhe më në fund mund të themi që Shëngjergji, Shënmëria edhe Shëngjini sot janë lidhur me mjaftueshëm infrastrukturë për të qenë ndoshta një vend ideal për fundjavë, edhe një vend ideal për t'u lidh prapë rrënjët me fshatin. Ministri i Mbrojtjes së Kosovës tha se Beogradi po vendos forca të shumta ushtarake dhe të gjandarmërisë në një kufi me Kosovën. Ejup Maqedonsi thotë se Serbia po kthehet në një kërcënim për vendin e tij dhe rajonin. Kosova po përballet me një dislokim të gjerë të ushtrisë, policisë dhe gjandarmërisë serbe në jug të Serbisë kryesisht përgjatë vijës kufitare, tha ministri i Mbrojtjes së Kosovës Ejup Maqedonsi për The Geopost. Ai thotë se Serbia ka vendosur në kufi me Kosovën pajisje ushtarake të blera nga Kina dhe Rusia, që sipas tij përbën një kërcënim të lartë për rajonin. 48 baza operacionale të ushtrisë dhe gjandarmërisë serbe janë një kërcënim i vazhdueshëm, pasi janë 300 metra deri në 5 kilometra nga via kufitare e Kosovës dhe janë të drejtuara armiqësisht kundër territorit të vendit tonë. 3 nga 4 brigadat e ushtrisë serbe janë të dislokuara në jug të Serbisë dhe nuk përbën kërcënim vetëm për Kosovën, por edhe për vendet e rajonit. I pyetur për sigurinë e qytetarëve në Kosovë, ministri i Mbrojtjes u shpreh se Serbia po zbaton taktika dhe formate të ndryshme të luftës, duke përfshirë kërcënimet hibride. Strukturat e inteligjencës së Serbisë mbështeten nga inteligjenca ruse. Propaganda është një ndër elementet që Serbia ka shfrytzuar ndër vite për të rrezikuar e cënuar stabilitetin në vendin tonë, por gjithashtu për të influencuar dhe për të mbajtur nën kontroll qytetarët serb të Kosovës. Maqedonci u shpreh se forca e sigurisë së Kosovës po punon për të qenë pjesë e NATO-s, por edhe partneritetit për paqe. Sipas tij, këto janë vendime politike të vendeve anëtare, që jo të gjitha e kanë njohur pavarësinë, ndaj edhe hezitojnë ta pranojnë Kosovën.
Senatori amerikane Jean Shea nuk ka përthirje Kosovës dhe Serbisë që të bashkëpunojnë për të arrestuar Milan Rajdočić, organizatorin e sulmit armatosur të 24 shtatorit në Banskë të Zveçanit. Senatori amerikane Jean Shaheen u bëri thirrje Kosovës dhe Serbisë që të bashkëpunojnë për të arrestuar organizatorin e sulmit armatosur të 24 shtatorit në Banskë të Zveçanit. Mendoj se ka ardhur koha që Milan Rajdočić të arrestohet dhe të futet në burg, tha ajo. Ai ka pranuar bashkëfajsinë atë që ndodhi në 24 shtator në Banskë, ka pranuar vrasjet ndaj duhet vihet para përgjegjësisë. Serbia dhe Kosova duhet të bashkëpunojnë për këtë gjë, tha senatori amerikane, pas takimeve të zhvilluara me kryeministrin Kurti dhe presidentin Vučić gjatë punimeve të konferencës së sigurisë në Munich. Ishte në kryetar i listës serbe Milan Rajdočić, që është i sankcionuar nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Britania e Madhe. Aso kohë mori përgjegjësinë për organizimin e sulmit armatosur nga një grup serbësh në veri të Kosovës në shtator të vitit kaluar. Bregdeti i Shëngjinit është mbushur sot plot me vizitorë, qytetarët kryesisht nga Kosova kanë shfrytzuar temperaturat e larta të pazakonta të muajit shkurt për të pushuar në Bregdet. Këto ishin pamjet e Shëngjinit këtë fundjavë, moti me diellë dhe temperaturat e larta për periudhën që jemi, tërhoqi vizitorë të shumt drejt Bregdetit. Qytetoria, plazhet dhe via bregdetare ishin të populluara me qytetarë ku dominonin shqiptarët të Kosovës, të cilët vijnë të jenë besnik ndaj Shëngjinit. Favorizuar nga kushtet atmosferike, vizitorët shprehen se kanë ardhur për të kaluar fundjavën në bregdetin e Shëngjinit, ndërsa thonë se janë frekuentues të rregullt, pasi kjo zonë turistike i përmbush në maksimum pritshmëritë e tyre. Për relaks. Pushim, sonte jemi këtu, nesër do ikim. E kemi banesën këtu që disa vite. Edhe vim shumë shpesh, prej Prishtinës. Mirë, shumë mirë. Kjo është arsyeja edhe pse vendosëm marë. Po, detin, malin e kafër, dyat i kinë një vend, ajri, klima bregdetare, gjithë që është mirë. Po, ne pa bregdetis kemi frimë, jemi rritme të. Fluksit të vizitorve gjatë fundjavëve me dijen në Shëngjin, po i përgjigjet me shërbime dhe pushteti vendor e biznesi vendas, ku pastrimi territorit kërësisht në zonat më të frekuentuara, është i vazhdueshëm. Nuk gjende trupi Aleksej Navalni, talatët e opozitarit rus pretendojnë se trupit i pombahet qëllimish nga autoritetet ruse për të fshehur gjurmët e vrasjes. Ndërkohë, media gjermane Bild thot se kishte një plan për lirimin e ti. Gazeta gjermane Bild shkruan se opozitari rus Aleksej Navalni qëndroi jetë të premte në një burg siberian mbasi vdiq në prag të lirimit të tij, pasi ishte parashikuar një shkëmbim të burgosurish mes Moskës, Washingtonit dhe Berlinit. Sipas gazetës, Putin donte të kthente në Moskë Vadim Nikolaevich Krasikov, një agent rus që vrau një kundërshtar të regjimit rus në Berlin të vitit 2019, në këmbim të lirimit të Aleksej Navalnit. Ndërkohë, nëna e opozitarit rus ende nuk e ka marrë trupin e të birit. Aleatët e tij thonë se trupi 47 vjeçarit ndodhet në qytetin Selekhard, pranë kompleksit të burgut, por kur nëna e tij mbriti atje të shtunën, morgu ishte i mbyllur. Mbështetësit e tij akuzojnë autoritetet ruse se po fshehin qëllimisht trupin e Navalnit në mënyrë që të mbulojnë gjurmët e vrasjes së tij, për të cilin thonë se është kryer me urdhër të presidentit Putin. Ata bëjnë thirrje që trupi i pajet i kritikut më të ashpër të Kremlinit t'i kthehet menjëherë familjes. Sipas tyre, autoritetet e burgut i kanë thënë nënës së Navalnit se trupi do t'i dorëzohet pas përfundimit të ekzaminimit përkatës. Ndërkohë, policia ruse ka arrestuar rreth 400 qytetarë pasi morën pjesë në omazhet në nderim të Aleksej Navalnit. Në anën tjetër, qeveritar perëndimor thonë se autoritetet ruse po gënjejnë për vdekjen e papritur të opozitarit 47 vjeçar dhe i bëjnë thirrje Moskës të qartësojë urgjentisht rrethanat e ngjarjes. Putin deri më tani nuk ka komentuar publikisht vdekjen e Navalnit, por Kremlini thot se presidenti është në dieni të çështjes. Aleksej Navalni ishte një nga figurat më të spikatura të opozitës ruse që kundërshtoi ashpër regjimin e Putin. Ai ndroi jetë teksa po vuante një dënim prej 30 vitesh burg në një koloni penale në Arktik pas akuzave të motivuara politikisht. Rënja e qytetit Avdiivka është cilësuar si fitoria më e madhe e Rusisë që nga pushtimi i qytetit Bakhmut në maj të vitit kaluar.
Rusia pretendon se ka pushtuar qytetin Ukrainës të Avdivkas, pasi Ukraina u tërhoq. Por Moska tha se një pjesë e trupave ushtarake ukrainase ishin ende të ngujuar në një fabrikë të epokës sovjetike në atë qytet. Nuk ka ende asnjë koment nga autoritetet ukrainase për këtë pretendim të Moskës. Ministria ruse e mbrojtjes tha se ushtria kishte marrë kontrollin e plotë të qytetit lindor, ndërsa presidenti rus, duke përgëzuar forcat ushtarake, e quajti fitoren më të madhe të Rusisë që nga pushtimi i qytetit Bakhmut në maj të vitit të kaluar. Shpreh mirënjohje për të gjithë trupat ushtarake që morën pjesë në betejat për marrjen e kontrollit të Avdivkas, shkroi Vladimir Putin në një mesazh në Telegram drejtuar komandantit të trupave ushtarake ruse. Ministria ruse e mbrojtjes tha se kishin marrë rreth 32 kilometra katror territor gjatë operacionit special në qytetin në lidhje të Ukrainës, por nuk dha shifra për humbjet ruse, të cilat sipas Ukrainës janë të mëdha. Presidenti amerikan Joe Biden kishte paralajmëruar se Avdivka mund të bjerë në duart e forcave ruse për shkak të mungesës së municioneve pas muajve të tëra kundërshtimi nga ana e republikanëve në Kongres rreth një paketë të re ndihme ushtarake amerikane për Kievin. Në një deklaratë shtëpia e Bardhë tha se Biden gjatë një telefonate me Zelenskin nënvizoi angazhimin e Shteteve të Bashkuara për të vazhduar mbështetjen ndaj Ukrainës, ndërsa u shprehi bindur se Kongresi do të miratojë paketën e ndihmës ushtarake, duke shtuar se pa ndihmën e Shteteve të Bashkuara, Kievi mund të humbasë territore të tjera. Ndërsa presidenti i Ukrainës, duke folur në Konferencën e Sigurisë në Munich të shtunën, tha se lufta ruse në Ukrainë ishte një kërcënim për të gjithë botën. Ndaj të gjitha vendet duhet të ngriheshin kundër Rusisë. Ish presidenti amerikan Donald Trump ka hedhur në treg një linjë atletesh të markës Trump. Every one of you are going to have an exclusive chance. Ish presidenti amerikan Donald Trump hodhi në treg një linjë atletesh të markës Trump, një ditë pasi një gjykatës e urdhëroi t'i paguante rreth 355 milion dollar shtetit të New Yorkut, pasi kishte gënjur për vlerën e pronave të tij. Ai u prit me entuziazëm nga të pranishmit pasi prezantoi atlete të ngjyrari. Kam dashur ta bëj këtë prej një kohe të gjatë dhe mendoj se do të jetë një sukses. Ta ish presidenti amerikan teksa zbuloi në takimin e SneakerCon në Philadelphia një ngjarje që njihet si shfaqja më e madhe atleteve në botë, ato që ai quajti këpucët e para zyrtare Trump. Atletet të ngjyrari me shkëlqim dhe një detaj të flamurit amerikan në anën e pasme i ka quajtur kur mos u dorëzo dhe kushtojnë 399 dollar në një faqe interneti e cila shet edhe kolonjën dhe parfumin e markës Trump. Një ditë më parë, Donald Trump, i cili pritet të jetë kandidati republikanëve për president të Shteteve të Bashkuara, përveç gjobës prej 355 milion dollarësh, ju ndalua të drejtoj kompanitë e tij për një periudhë 3 vjeçare. Si vjet shënohet edicioni 163 i karnavaleve të Shkodrës, festime do të zgjasin 3 ditë me radhë nga data 23 deri në datën 25 shkurt. Pak ditë ndajnë nga festimet e karnavaleve të cilët do të mbahen për 3 ditë me radhë në rrugët e qytetit të Shkodrës, duke nisur nga data 23 shkurt. Ky do të jetë edicioni 163 i tij, ndërsa Bashkia Shkodër ka zbuluar dhe agjendën e 3 ditëve të festimeve. Një program i pasur artistik dhe i larmishëm për çdo grup mosh pritet të shoqërojë festën e karnavaleve të këtij viti. Në ditën e parë do të jenë fëmijët, ata që do qelin zyrtarisht këtë edicion të si vjetëm të tyre. Gjithçka do nis me paradën që do mbahet në orën 10 të datës 23 shkurt. Në orën 19 të ditës së parë pritet të ketë një spektakël dritash për të mbyllur me grupet çetitse të artistëve me veshje e maska veneciane në baret e restorantet e qytetit. Dita e dytë e festimeve nis me grup moshën e të rinjve dhe paradën e tyre në rrugët e Shkodrës. Ajo do pasohet me performanca artistike të shkollave përkatëse. Dita e fundit e festimeve, ajo e datës 25 shkurt, do qëllet në orën 10 me paradën tradicionale të karvanit me një kozgjatje për 3 orësh në rrugët e Shkodrës, duke nisur nga ora 13 e kësaj dite, performancet artistike të aktorve të teatrit Migjeni, muzik nga banda e qytetit, shoqëruar nga këngëtarë si dhe grupe artistike nga Tuzi dhe Korça, pritet të zbukurojnë atmosferën festive për qytetarët në rrugë. Edicioni 163 i karnavaleve do mbyllet si që do tradita me djegën në Dordolecit, që simbolizon aspektet negative të shoqërisë, moment që pritet të ndodhë rreth orës 17:30 minuta në sheshin Nën Tereza. Ka qenë gjithçka e përgatitur për revistën televizive. Faleminderit që qëndruat me ne bashkë, miru pafshim.